Ja ku rikthyem sërish në studio, ndërkaq tani e shkuar që të komunikojmë drejt për drejt me një artist shumë dimensional i cili jeton në Zvicër, por që siç e thash, aktiviteti i tij është duke u parë edhe në vende të ndryshme, kjo fal bashkëpunimeve shumë të rëndësishme që ai ka pasur deri në këtë çast që po flasim, që jam e sigurt se do vazhdojnë edhe tutje. Flas për Lavdrim Gjemailin. Lavdrim, përshëndetje, faleminderit shumë që jemi ne. Përshëndesim nga Prishtina. Përshëndetje Kaxhiriet. Është kënaqësi që komunikojmë bashkë sot dhe me qenë se është hera parë që jemi në këtë komunikim të drejtë për drejtë, do doja të dija pak më shumë rreth teje, ndoshta një shpjegim të shkurtër se kush është Lavdrimi dhe si ka nisur aktiviteti yt. Unë jam Lavdrim Gjemaili, kam 36 vjet. Unë kam filluar me breakdance kur kam pasur 10 vjet. Edhe mas 4 vjetë ja kom njësë në trenim për valzim në Cyri, shkolla thirët Colombo Dance Factory. Për atje jetë bune për 13 vjetë, jënë konë valtar për shumë kompanjet madhe, për televizor, për koncerta. Tash për 7 vjetë, unë ja kom njësë me jam aktor, se unë qëtë mu këm pas qef mu kënë aktor edhe jo, që 7 vjetë këtu në Cyri, edhe në Gjermani jam të lujt në për disa teater. Që është do? Me gjitha të fillimi, përbesoj e ka gjithmonë një story interesante për me tregu. Sa ka qenë i vështirë këj fillim? Për mu jo, po për nanën time, se nana ime gjithë ka mundu për mu më bo një doktora, më shku me studiu edhe une një ditë këm thirë, këm thënë nana nga, po më janë keqë, po une këm janë i stash me valzu, edhe më kanë timu shumë u konë, shme thonë u gëzu shumë që këm gjithë qatë pasion time dhe që du mu bo me bo profesional. Vështirë jo, po trenim ju kom shumë, kom pas shumë aksidente, se nuk desha kur më nalë, edhe u kom vështirë për mu, se unë jëmë kon i pari shqiptar që ja ka fillu këtu në Zvicër, më bo profesional, më bo valzim edhe aktor, edhe në fillim keshkem pak, thoshe na që shqiptari të bo, pëse spikër a BMW, pëse po vjen këto në teater, a mo nuk kesha shumë keqë në valzim edhe ku mujt mi janë ndryshu e mendjen për mu, po. Po, si kur s'kom pas një qysh me një vetë në që është vështirë qatë shumë se unë për vetja jo gjithë më në konë pasioni ime dhe unë 3 vjetë këm pas e këm ti që këm ndalë në teatra në film. Dhe besoj se tashmë janë bindë edhe familjarët e tu, edhe rrethi, edhe meqëtë që ti ke bërë zgjedhjen e duhur duke ndjekur pasionin dhe dëshirën tënde. Po, shumë. Dhe kjo është e rëndësishme, po besoj, për gjithë se cilin, deri sa i bindë të tjerët, që kam bërë mirë që i kam besu vetës. Po, Lavdrim, unë e përmenda që ti ke bashkëpunu me kompani shumë të mëdha të njohura gjatë gjithë botës. Si u bë që ata të gjenin ty? Aty, kur të fillojsh për një show, ti majs pari që sa valtar duen, qëar shoje të bu, edhe hajtë pëthojnë dhe përdojnë a 10, 5 djemë, 5 gra qika edhe e ka një tabel, këshirin, okej, këj për t'i ka balet, që këj për t'i ka krejta, që këj për bon akrobatik, hajtë për marmi qëta, edhe une pata fatë se në atë ku nuk ka për shumë djemë, kërje që kam fillu profesional më bo valtar edhe që pëthojmë na mund propaganda, jo, as internet heq po thëshin, hej, e një t'i kanë që i Lavdrimi edhe qashtovëne, më thyrshin, am shkrytin e-mail, edhe ka dhe agentura që ndimojnë, që qojnë
të qojnë punë, thujnë, hej, si të ki qef, që e këtu për Nike, për Red Bull, në varët që ka sa pare janë, në varët kure, a mundesh, as mundesh. Jo, që ashtu. Pak ma letë, po do këtë si komplikume, po u konë shumë letë. është edhe punë fati, po besoj që ty edhe të ka pri fati në këtë aspekt. Edhe puna, pa dyshem. Lavdrim, tash ku je i koncentru më shumë? Je të aktrimi, je të koreografia, të valzimi, si po vazhdo në karjera jote? Të aktrimi. Tash për në shtator fillojmë na me komedien Ekstra Vusht. Është temë migrantë në Zvicër, a janë të akceptu ma jo. është komedi, po fillon dojnë me blinë grill, barbecue grill, për kushit edhe shoqëre me thotë, po pse jo për këto, kjo është musliman. E që shtu fillon diskutimi edhe është shumë interesante. Mas Ekstra Vusht, fillon komedia Peter Pan Goes Wrong, ku po ta fatë me marë rolin Peter Pan, edhe prej nëntor deri në dhjetor, kemi provene prej janari deri në prill, luim na. Edhe kjo është angazhimi e të momentala, po jo? Po. Po të merë këgja shumë ko, është ingarkuar me ushtrime, me prova, duheni vazhdimisht me qenë në komunike me ekipën? Po, na provime kemi 6 ditë në javë. Më tash, unë punoj, kam qef me punu, unë pata, që tash para 2 mujë, për 2 vjetë, i kum pas 3 angazhime, që i kum bo, që i kum lujtë unë në mëngjes, në mas ditë edhe në akshëm, që shto për 2 vjetë. Po, aty kum pas gjumë se para një vjetë e kartë që i ka jeme, jëmë bo babë, edhe tash pa gjumë, pak ma shtirë. Urime, po besoj që kjo është roli ma i bukur që ati mundesh me pas në jetë. Roli i prindit është pa dyshem tjetër, krejt. është. Edhe po shpresoj shumë që po e shion, pavarësisht dhe sfidave që i sjell me vete kjo rol. Cilat janë planet e tua, Lavdre? Me përmendit që në fillim, kur ke nisë, ke qeni vetë më shqiptuar, vazhdojnë me qeni vetë më shqiptuar që merësh me këtë fush në vendin ku jeton? Unë kam qef me mujtë me punu me një teatër në Kosovë, në Gjelan, apo në Prishtinë, apo në Ferizaj. Une shpresoj që muj mi anis me film, sa të gjithmonë mu ajo u konë, që kom shkru me, kom big goal me dalë në film u konë, së kërë atëherë kërë më konë i vogërë, kërë kom pa Jim edhe John Belushi. Që ato planet i kam, unë tash step by step shkoj të këshyri i boj teatër që kam të në Zvicër, në Gjermani, me këshimi Janis, edhe të këshimi, në ashta kam fat, edhe mujme ime një film. Deri më tash ke pasur ndë një komunikim me ndë një regjisor në Kosovë, ose a ke kriju dhe ti vetë ndë një lidhje në mënyrë që kjo dëshira jote për me prek skena në Kosovë të bëhet realitet së shpejti? Një regjisor më ka shkrujt, ta është unë nashta për në shtatorve në Kosovë për do ditë, me padhë me full, amo hala nuk i kum shkrujt ato teatër. Jumë tut pak në fillim, thoshtë se këto dështi nuk kam, këto vend ku jam unë të është edhe me këto njerëzit që i punoj, nuk ka shumë shqiptar, nuk foli shumë shqip, të shpia mundoj me folë sa ma shumë edhe me qikën teme, po gjithë mune pata atë tutje me dalat edhe mos me folë që qipë që shduhet. Edhe, amo që më ka shku që e regjisor, edhe tash pak janë isi edhe mi shkrujt tjere teatrë këtu në Kosovë, edhe me fatë.
shpresojmë shumë që të realizohet kjo dëshirë, sa i përket gjuhës shqipe, mos e ndjej veten të penguar për sa i përket kësaj gjëje, sepse e di që edhe për intervistë ishe skeptik në qoftë se doja dilje mirë, po ja dole shumë mirë, ne të kuptuam plotësisht, kështu që është një shembull i mirë padyshim për të ndjekur edhe nga gjithë të rinjtë, të cilët fati ka desha ashtu që ata të jetojnë jashtë Kosovës. Ju keni lindur në Zvicër apo keni shku më vonë? Me lidh kom lind Bojanovc. Prindemi kanë ardhur në Zvicër, kom pas një gjys. Jum kon një gjys, po kanë ardhur në Lucern, jum rrit në Lucern. A mu tas që 15 vjet jam Zyri. Në Zyri është një qytet ku ka shumë shqiptar. Ke në një shoqëri atje, jeni të bashkuar si komunitet? Ka, këtu i kam Shqiptar të shokur që kojë me ble harqë. Si ka shumë shqiptarë që shqiptarë përnojnë. Gzona, gjithmonë. Edhe kur përnojnë Gjermani në Hamburg, që ditë nëse hinë me një shqiptore dhe i këshyri i thëmë, hë, shqiptarë jena? Të qysh, nuk jam të i lypë, po më gjenë mu. Këtu në Zvicër ka... Në Zyri janë dy komuna, është një shoqata studime, që janë e shqiptarë që studiojnë këtu në ETH, edhe një komunë që thirët Brizi Ynë. Ta bojnë, ka shumë events, bojnë festa, edhe atë kur të kam ko, shkoj aty, po, amo problemi është kur t'ja fillojnë me provime, veç provime në kam, nuk ka tjetër, s'kam ko mu për social life, që shtojnë. I angazhuar edhe besoj se edhe mirë kuptohet kjo. Lavdrim, unë falendroj shumë për intervistën sot dhe uroj që të takohemi ose dhe të presim në studio ose kështu në këta mënyrë virtuale edhe të flasim për të tjera sukseset të tua. Faleminderit shumë. Ishte knaqësi. Të nderuar shikues, në këtë qasit do bëjmë një shkëputje të shkurtër për të të gjuar një pikë muzikore dhe shumë shpejt këthemi me bisedën e cila do na ndërgojnë në Fakultetin e Filologjisë.